Mungesa e turistëve si pasojë e pandemisë ka vendosur në vështirësi bizneset në Gjirokastër. Rustem Majko, që prej dy dekadash ofron për turistët punimet e tij në arte figurative, tregon se përgjatë një viti, situata e bizneseve në pazarin e Gjirokastrës është përkeqësuar ndjeshëm. Situata ka ndikuar shumë keq pandemia COVID-19, e cila ka larguar turizmin në pjesën ndërmuese, flasim mbi 70%. Pjesa e vogël që është turizmi patriotik është në Gjirokastër e pazhvilluar, sepse turizmi kulturor nuk ka ardhur në ato formë që do të dëshironim neve të ishim. Bizneset në pazarin e Gjirokastrës kanë pasur vështirësi dhe disa prej tyre rezultojnë të mbyllur. Në 90% në këtë periudhë e kanë kaluar aktivitetin pasiv ose në minimale jetike. Kryesisht kanë punuar portretet simboli i kombit ton, për shembull Skënderbeu, Ismail Kadareja, objektet tradicionale dhe simbolike të qytetit si Kalan, pjesën e Kuzë, Sahatit, shtëpit karakteristike. Turizmi është sektori më i prekur gjatë pandemisë. Qytetet si Gjirokastra, që e kanë të bazuar ecurinë e tyre në zhvillimin turistik, janë ndër ato që e kanë ndier më së shumti. Por ndonë se pandemia largoi turistët e huaj në Gjirokastër, ajo risolli turistin vendas që i mungon të qytetit të gurtë.